Zore, si je, Zori? A je mirë? Si kalova? A je mirë? Miri, si je? Mirë se. Si kalot? Mirë, faleminderit. Si Edhe jeni, ne a? shfrytëzoj rastin m'ja uru datëlindjen e vjehrrës tonë, Nanës Faleminderit. Naimit, inshallah ka ymër sa ma shumë që me ta nxë jetën ty. Jetën mirë. Po, vjerra, ta në herë të thonë është konflikti vjerra reja, ta në herë të thonë është me nxë jetën. Miri, nuk të kallzova, jam Simon Tanushi, jam mësit noj nuse, mësit noj, apo din, djelë të mirë, shikat e mira, me adem jo gjithë burra ju gjojnë nuse, kam pas sukses shumë. Po, të shkoj ka përdore, a? Po, kam studiu në këtë lami. Për mësitni është po është degë e veçantë në Universitet Prishtinës, kam studiu në këtë lami, thash, jam interesu, jam bo marak bukur moti për platorin. Po, platori edhe kështu e ka fix moshën. Sa vjet i ka? S'ka rëndësi sa, ti kon. A është Maria më jetë se Naimi? 26 26 vjeçar. Tash Naimi po duket se me ka 20 vjeç, po çka punë po si ka 20 vjet Naimi. O mi ja gjeti nu se platorit është fix fare. Naimit jo. He, o ti. Naimi le ta gjon vet në mujt, një bajt, mos ja bajt, le të rënë pa ta. Oh, që po e kena këtë zonë. Me mrama, zoj mirë se ere, tash mundesh me pa, me vlerësu vet, me këshyrë. Mirë më rau, ma mirë se ju gjitha, se kam pak emocione, veç asë më ka pështu zhurra. Po të kena edhe vetesh, aty merre me im, so, a ka nevojë me të majta, apo, hajde. O ju, se o, unë e miri që ta shifeshe veç sa se ku shumë me po, me po, me po dhe Naimin, po të kalzej edhe të modhën e bëjt edhe që ju. Zoj, a ka mundësi mu prezentu për para vjehrës tonë e tashme, po? Pë, unë jam Gjyla, për ndryshe, krejtën Skenderaj jam thirrin Gjyle seksi. Pë, vi nga Skenderajt kallzëva, jam studioj juridik, marrëdhënie ndërkombëtare me vjehrra. Ue. Do më thonë, po, Do me thonë jam ekspert në këtë çështje. Do të me ndrru emrin, nëse bëhesh reja e Miris, do të me ndrru emrin. po. Qysh me bë? Ha? Ndrroj emrin, bale, se Gjyl katonar. Pë, mirë e ki, se me bo, me post, me dosh dhe zëti, me më gëzu në këtë festa, tani më bo reja e Miris, Katonarski, di që është Gjyl, Katonarski, e pe bëj emrin Gjyliet. O, zot, po më duket që pe nisit me ri të më kënu. Hajde Gjyliet, reja jeme, kom me të dosh si qikën teme. A veç një e garantoj. Krejt rejën e shyretit, shkurtës, krejt në zës bëthës, ja lo, po kallzaj. O, kër gjë, për tolet, ma thët qka me mu, po të kallzaj në dhezi fort edhe në TikTok kam dhez. Kallzaj. Po qa, je përgatitur për një Po, shishe? veç isha edhe tu e mendu ato, Juliet, Juliet. O, këshërë të o, ku ku këshërë. Edhe kjo din, edhe kjo din me knu. Apo? E Drenicë është, a din me knu. Pë. A je përgatit? Pë veç ma vë në lojna kongën Po, njerë të bëj mirë. prezantime. A ka mundësi, po, mu prezentua, je Qëre, përgatit për. Une të garantoj, Miri, që në qofë se bona reja jute, besën e Zotit po ta jepi, që edhe përdhat notën t'i ngoj. Po, po, Veç, a di që e saja fjalla, a di mos janë ngë përdhat, unë janë ngëj. Veç që shollas dhe Zoti m'ja lëshu edhe Naimi se tani më përzien, dhe që si ku më kom. Ja, duet, këta dy duet shkojnë, zakonisht, sa po. Pë, me mgu mu me zbë mo me Naimin duete, se nuk dhez. Pse? Që ndash me dhez me muzikën bënë një duet. Që me të porë fort. Po, që fort, me dhez, që po. Tjetër është, qëre, se une krejt portolet edhe, a din krejt mileti Kosovës e i diasporës, është e ko veç një kurreshtje, pse s'po plakët Miria. Unë e kum mësu. Atje e ke zbulu, aha. Unë e kum zbulu, të lexu që se, aty sot isha të pregaditna. Kur po flejshe, ti lëmë si mëni, nuk po duke me flej që shtë. Plakë që është si gjenose. E besën e kin të më pranofsh mu bo reja jëte, kur s'lo mu rrëtullu, veç të më kthau, kthau, në rrë drejt, që se e mirë që ti. Po, veç, ndom, se kjo shihet healthy, kjo nuk hanë kësi ushqime, hamburgera, kësi pizza, kësi sanësh. Kjo hanë sanet katonët e kam mësu Naimi keq, do të mushu heret. Do të, a je përgatit me për këto punë? Jo, jo, pë, nëse që atë receptin, halethi që the ato e mësej në Google. Healthy, healthy. Pë, jam arëj që atë pite, atë garantoj prej bukës. A din shumë i shti bukë të mirë, prej bukës në çorba, në perpeqa, në kralon të kallamajt, Fasule, me duqa e krejt, po të kallzoj dush të bëj. Pa salloj për dy muj ditë zbjas, ta i vjas dera së zër. Të vallojë. E tyre mja kështu tyre kësona si shka duket. O, di qysh bre si bukë po goshe bre e mirë se e këjshmë është si shpirt. Si djath, si djath, si djath, a di djathi kur të nxojnë që ato. Po i mazitën, po. Që, po. Nga, do të mja dosh djalin. Po djalin ja du, hmm? ja du djalin, edhe ta garantoj, se a të garantoj që nuk e rrehe, të garantoj. Por, por, ta dim, me ma, na dim që thëjnë, me ma i trunin me këta të qytetet që po thëjnë, e kthej ka e kuqe adreshin a herë, po si tinca nuk e shohin këta. Qëre, miri, din me bo dhe të menot, po. për mi hinë shef, mirë. Qëre, qëre, ta manë që shëvynë në imit edhe mirisë, qëre. Gjarat në të bo. Shuplaka ftyrës. Po. Jo, po ti shtet, ti shtet thojt në fyt. Po. Bravo. Bravo. Sa loshin ha bë. Se kena kështu tra, a din traditë po. kem, na kejt shpis, nonë, bobe, babgjysh e krejt, a din përgadit... vendin Rama gjujmë kallash. Po, a ki përgadit në esën tjetër për, për prezentim për vjehrën ajo, që, që me dit me marrë konfirmimin a... A pret këjtë na bre. Ha, Do të do të me ditë me him TikTok. A ki TikTok? Instagram? Po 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 po. Veç ngam. Edhe një sen ta garantoj. Ha. Mbofsha mu bo reja jute. Ha. Kom me ta menaxhu që po thëjnë. Me lojka. Me komente, s'ki me bo lazëm ti mo, hiç, as me i krejt, kom me jau bo në like edhe jau kthej. Pa, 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 se jam mësu. Edhe fotografi. Po, jo fotografi. He, që shë kështë këtë, një farë këtë kanë këtoret, një farë tripe. Del në fotografi, del shka këtë të shkreta që s'janë televizor, shka ndreqë me zërë mu bosi këtë, Photoshop s'ke për përdorshin. Shka përdorin? Photoshop. Photoshop. E, që ato do të... Sa lot shqype, për më duket. Po? E, që ato janë drejti, që ta special, vesh për mu bo reja, miris jam të shku një kërës. Mja ndreq këtë, mja rrit, po kështu. Po. Po i Që shte hëngër dreshini me kurr, m'jo prish këtë trup e kjo ftyrë. A dha hile miri, me të vetë diçka, kështu mu bo në reja jëte, a më frymë dhe mu me me qështu si te, të një jetën. Dy sene më pëlqeve edhe po më doket që du me të thonë po. U pashalloj, po. Aty te like, aty te, te TikToku, Po. edhe te që kjo sallata shope. Oh, s'ma një një një, Qëre, ape, sa ta një përthej rrjetet sociale i ka qëre dit. Jo valloj të ja po hojri një madhe i vogël. Pa vjerra, me reja me vjerra. Valloj ku po kësh po mon. Recepin për me nejtë e re, kjo nuk besoj që ta jep. Se për aty, Naimin do të është, do të më ta vonë Naimin. Kështu që nuk besoj, nuk besoj që atë recept që... A final këto kamera? Ha? Kuku baba jam. Dale. Kush është ky? Baba jam. Dale, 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 cila kamera të shku? Hajde del në dritë, ko, ej, ku mor? Ti me që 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 farë dritë jeshil. Dale. O bobe. O bobe, ata marrë dyrën. Se e morë me konkuruku. Kush je ti djalë? Ha? Unë jam Sit, jam Simon Tanushi, përshëndetje. E që dorën, e që dorën se ta thej. E ka thonë ti që ka e marrë këtu, para këtyne njerëzve këtu? Po, po, thash edhe unë një herë një tem të bëj një sakrificë për që trup temin. Pa sakrificë? E, sakrificë, jo, po, po sakrificë me shkollë, se jeta më shkoj në boshqe, jeta më shkoj të ti mje lëp, po? jeta më shkoj të munu me knu para pasqyrës më bo këngëtare me zërë, jeta më shkoj të munu më bo artiste, po? e kum bo një analizë të thellë. Po, më bo artiste, artiste me nejtë gjithë natë, qutë, O, që e të të kry, e kum bo një analizë dhe e kum zbulu të ujtë vakë. Ha. O vallojnë, po të shkajshin huq, me shkollë, me artistllak, veç bënu reja, dhe në njonës këngëtare e famshme. Besë dhe zërë të të ati, ka së në vjetë. Ajo në gjithë me këshmeta? Djalin e mirisë, dhe Që, miri e broha, të prezentoj zëtni. Mrama. Tani për. Mirë, mrama. A i mirë bosit? Gruja Naimit. Mirë, si jeni jo? Shi, shona imi. Mirë, faleminderit, mirë, mirë, ma se po më tutë. Baldesta Qa e bo Naim. nervoz? Të mua tjetër. Kush të ka bo nervoz? Që kjo qikë se më të li pisa bojt, po të kallzoj drejt. Dhe unë jam Edhe i shku kom më thonë- të reshtë të flezerë, ka. Se flizerka dhe të kom thonë sa Instagramin mos ma përdor kur. Facebookin kur. Ato Snapcopin, Jo, kom thonë kurr. Snapcopin, jepe Snapchatin. Bash që aty, në qatë farë TikToki, aty, po të kallzoj drejt me hi, po të ranoj se po të lonshin men, shka kish aty? Aty is haj me detaj. Vjetër. Dy herë ja kum kqyroj mi ri, TikTok. TikTokin, për shtimin kon të nisë. Mos mos Qa talent që jo mo në po të me thonë, a vëdet? Qa që po marrë lojka për Që që mbyj? keni hesopin, te ku jeni? mos gabo mu përzin Me- e, Tem tash- që regojnë shpit qik, ta për të më përziti mua. Zotni, tash jeni Po, ky është vjetër, ndërmjetësuesi. fëmija tash ka drejtë me Ku vendos shokim vet. si ti lopita? O po, Ha. mo bre se të një të mi ke hupë shumë sa Po ta drejtë që hupi të kësi unë, ku e keni hesopin, mua betin? Hesopin, a më tha pak ma herë, tha me dy sene i kom pëlqy, me TikTok edhe me, me, me shtalot shëpe, që aty ja kom qillu. Që to- Edhe unë e me të kallzu Jo, miri. drejt, na dolëm edhe në restaurant. TikTok i bje poshtë. Ku e ki gjo, a ke pa gjolë në kësajna? S'është me rëndësi. Qysh me so me rëndësi ti me Ma ta, veç me kon reja miris. Hej, s'ka problem. Ku e ka ti vendos për gjolë tonin a burri to e ti fisnike? Jo, vendos platori vet. Ai vetë, a? Po. Çka ka thonë ai? Nuk Apo të Ka pëlqen për thonë, re. ka thonë, nuk kry për hajt ku. Hiq! Për hajt ku, ku e thonë. E ka ka rushkit se Atje, atje, kalloshin atje, e këna lon aty. Për hajt që ke edhe. Arba. Jo, kallashin po sakicën. Ska po vendoset këtu unë kurkun. Ta e, nes ko për hajt e bëj. Ha? Kishin pas hetë që ka gjallë me qikin temo në kurs, që kisha pas dit, e sa derdhëm këtu, Mirja tha po, tha vetë gjoli, gjoli në kish vetë, gjoli vetë kish thonë ai non viç, ama jopi, Po? se unë e marr. Ani ajo Për vat. hajt, Po, po, për hajt. Hajde këtu. për hajr na ku. Që kjo shka e mirë e Po, keq, pa që ta kjo... marrë dërë. Qërëm ne. Aj, gjemëri, aj, kom ri pika të romë, se të kom thonë që ja Po, ti- dalë. Ti e keni bakshish ma. Kismet ta jopi, për që tira Ka dole shpi. se Dajmë vjerrët faleminderit të shumë, morën. bo, faleminderit juve. Inshallah, mimi e shimi për të mirë. Jo, mo po këm si ti lopit këtu të kosh mos Ky vetë. tu ka ka po të kallzoj me helen për orë. Faleminderit edhe prej ju. A je knocin që kem? O, sha shtres. Për në me? Me bo poza se me që se kum lëshu që po. S'ka bëjnë? Që të emocionuat? A ban me fol tash veç një sekond. A Umre? ban me fol. Umre? A ban me Ve fol. tash mas ju kry Tash po. kanë mja nis me shkru portalet Reja e Miris. Ani shka? Tani u feju djali i Miris. Ani sa bo të famshme edhe Miria, Po dale edhe prit Miris. e herë. Tani po bëhet gati dasmja e djalit Miris. Po. Tani u bë gati dasmja e djalit Miris. Tani u kry dasmja. Tani Kana gjeshi. Tani kana gjeshi i res Miris. Tani edhe një vjet tjetër kanë me shty shtatzon reja e Miris. Tani lindi reja e Miris. Një 8 vjet Jo, karrierë jo, i para se sigurt. me di. Të garantoj se qëre njeri a din kurrë se din ku hinën se vop. Ai ti boll hine me mu. Dhe qa, qa kom hiune me ty i din 8 vjetën dëpën për tole ki me kon. Se edhe harrëve. Ha. Para se me mes shtatzonin një herë e kom djola qi. Ti aty e tani kalojmë në lindje ku po lindëm cilin spital marrëveshjet reklame. Ja, me pa ato, kjo është e furë se ko golin salon të najë që aty. Edhe o, zoto, boba, të veç Kur gjo, mos ja pa që po hojë një dy. S'dihet njeri kush bon si bep, më bon ju dy të famshëm e më ju njoh këtë Kosova. Se bep kësaj. Ja s'dihet. Natën e mirë. Ja, faleminderit. Po, faleminderit.